Përpara se të fillojmë, ju lutesha që t'i bëni subscribe këtij kanali dhe pastaj të klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Të gjithë këto vende ishin dikur të mbushur me njerëz që jetonin dhe shikonin punët e tyre. Të braktisur për arsye të ndryshme, tani ato duken më shumë si qytete fantazmash ose vende ku mund të regjistrohen filma horror. Misterit të këto qytete, zhurma dhe ndodhjes mund të provokojnë frikë, kuriozitet dhe emocion në të njëjtën kohë, duke ditur që vetëm më guximtarët që marrin rrezik që mund të vizitojnë ndonjën nga këto vende, ne vendosëm që t'ju tregojmë disa prej tyre. Ky qytet u themelua zyrtarisht në vitin 1876, ku minatorët zbuluan depozita të pasuruara nga ari dhe argjendi. Në kërkim të pasurisë dhe një jetë më të mirë, njerëzit shkuan dhe ndërtuan një qytet të vogël në këtë vend. Pasi morën çfarë mundën, ata e braktisën atë vend, duke bërë që ai të kthehet në një qytet fantazëm. Aktualisht ky vend konsiderohet si një nga qytetet më të frikshme në botë. Ky burg në Filadelfia ishte vendi operacional nga viti 1829 deri në viti 1971. Disa nga kriminalet më famkeq në Amerikë, si Al Capone, janë mbajtur këtu. Më pas burgu u mbyll. Ai u bë një pikë referimi historik kombëtar amerikan dhe një muze i hapur me ekspozita të artit. Ky sistem hekurudhor në jug të Polonisë është ndërtuar gjatë epokës së artë të zhvillimit industrial. Sot ky stacion është i braktisur dhe është një nga vendet më misterioze që mund të vizitoni në Europë. Në fillim të viteve 1990, Tajlanda ka përjetuar një bum të madh ekonomik të historisë së saj. Gjatë kësaj kohe, autoritetet dhe qarqet e biznesit kanë demonstruar stabilitet dhe sukses financiar duke iniciuar projekte ambicioze të ndërtimit duke përfshirë të gjithë zonën. Megjithatë, kriza financiare aziatike shkatroi totalisht ekonominë tajlandeze. Gjithsesi, arsyeja pse kjo kull ka mbetur e shkretë është ende e paqartë. Ekspertët kanë treguar se për të rindërtuar kullën tani do të kushtoj shumë më tepër se sa për të ndërtuar një të re. Për më tepër, kulla ka reputacionin e një ndërtese të pushtuar nga shpirtrat. Midis vitit 1885 dhe në fund të vitit 1930, Spitali Riverside ishte një nga vendet në SBA ku pacientët vuanin nga sëmundje të ndryshme. Ky spital u mbyll në vitin 1963. Ky vend ka shërbyer si një qendër rehabilitimi droge. Ky vend tani është një vend i shejt dhe i pabanuar. Ndërtimi i spitalit është ende aty, edhe pse ajo është në rrezik të kolapsit me dritaret e saj të thyera. Kjo relikë një epoke të shkuar qëndron në majtë të kodrës më të lartë në ish Berlinin perëndimor. Vendi është përdorur si një kolegj nazist ushtarak. Pas disa përpjekjeve të pasuksesshme për prishjen e ndërtimit, aleatët vendosën për të varrosur 920 metra rënoja të prodhuara si rezultat i fushatës masive anglo-amerikane. Pas rënjes së murit të Berlinit, kjo ndërtese braktisur ka pasur shumë pronar. Njëri prej tyre ishte regjizori i njohur David Lynch, i cili kishte planifikuar për të ndërtuar një kolegj për të strehuar studentët. Megjithatë, autoritetet e Berlinit kanë hedhur poshtë propozimet. Gjatë revolucionit francez, aktivisti politik belg u detyrua të largohet nga kjo kështjellë me familjen e tij dhe të shkojë në një fermë fqinje.
Pas luftës së dytë botërore dhe deri në fund të vitit 1910, ky vend është marrë përsipër nga kompania kombëtare hekurudhore e Belgjikës për të përdorur më pas si një jetimore dhe gjithashtu si një kamp feror për fëmijët. Në vitin 1991, për shkak të kostove të mirëmbajtjes, kalaja u braktis. Fshati është i vendosur ndërmjet Koresë së Veriut dhe Koresë së Jugut. Pas armpushimit në vitin 1953, qeveria e Koresë së Veriut vendosi të përdor fshatin e vogël si një mjet propagande, sepse është qyteti vetëm ku mund të shihet nga territori i Koresë së Jugut. Ai ka një pamje të përsosur, edhe pse autoritetet e Koresë së Veriut kanë dhënë garanci se qytetarët mund të jetojnë në këtë fshat, ekzaminimi i afërt tregon se shtëpitë nuk kanë dritare dhe janë të pabanueshme. Dritat në fshat janë të ndezura. A është ky një qytet fallco? Ky vend është themeluar nga amerikani industrialist Henry Ford në vitin 1927, kur ai filloi projektin e tij të korporatave të qytetit. Ford ka zhvilluar idenë e një qyteti të korporatave me çdo strukturë të imagjinueshme. Vendorët thonë se kinemaja është ndërtuar nga një francez i pasur i cili dikur ishte duke ecur me shokët e tij në shkretë të tjerë dhe vendosi se e vetmja gjë që ai kishte nevojë ishte një teatr. Ai bloi një gjenerator në Kairo, 100 dulse dhe një ekran gigant. Çdo gjë ishte e gatshme për filmin e parë, por siç thuhet, vendasit nuk e pëlqyen fare këtë ide. Ata thyen gjeneratorin dhe historia përfundoi përpara se të fillonte. Në fillim të viteve 1970, Varosha ka qenë një zonë moderne turistike duke ofruar plazhet e saj luksoze të miliarderve më të famshëm të asaj kohe. Qipria ishte një destinacion i njohur turistik. Gjithçka ndryshoi në kusht të vitit 1974 kur Turqia pushtoi Qiprën duke zënë pjesën e saj veriore. 15.000 banorë të Varoshës ikën nga frika një masakre duke lënë pas shtëpitë e tyre dhe pasuritë e tyre. Hoteli Del Salto është ndërtuar në vitin 1924 në qytetin San Antonio. Koha kaloi dhe lumi Bogota u bë gjithnjë më i ndotur dhe turistët gradualisht kanë humbur interesin e tyre në këtë fushë. Island Discovery ishte një park në Florida. Disa baktere të rrezikshme u gjetën në ujrat e liçenit dhe kjo bëri që parku të mbyllej në korrik të vitit 1999. Që atëherë ka mbetur një vend i braktisur dhe shumë i frikshëm. Në vitin 1958, John Greco ka ndërtuar një park me temë fetare në Iterburi. Parku ishte mjaft popullor në vitet 1960 dhe 1970 dhe numri i përgjithshëm i vizitorëve ka tekaluar 40.000 njerëz në vit. Ky park është mbyllur përkohësisht për ndërtimin dhe zjerimin e tij, por Greco vdiq, mirëpo ky park nuk u hap më. Teatri Opium në New Bedford është një teatr i vjetër i baktisur në Massachusetts SBA. Ajo u hap në vitin 1912 dhe u mbyll në vitin 1959.